Kjo piktur theu rekordin botror të veprës më të shtrenjtë të një artisti ende në jetë. Krijimi i David Hockney, portreti një artisti pishina me dy figura, u shit për 90.3 milion dollar. Ai theu në këtë mënyrë rekordin botror të vendosur nga Jeff Koons në 2013-ën, kur vepra e tij qeni balon u vlerësua 58.4 milion dollar. Shpresoj të jetë i kënaqur. Unë e admiroj shumë. Jam një adhurues i madh i tij. Uroj që të jetë i gëzuar. Por ai është artist, nuk ka nevojë t'ia tregojmë ne sa madhështor është. Ai e di vetë. Piktura u ble pas vetëm 9 minutash në Ankand. Vlerësimi që shtëpia e Ankandeve Christie's i kishte bërë veprës së vitit 1972, një krijim në vaj i cilësuar prej saj si kryevepra më e madhe e kohërave moderne, ishte 80 milion dollar. Christie's nuk e zbuloi identitetin e blerësit, por Bloomberg dhe websajti ArtNet thonë se ai është miliarderi britanik Joe Louis, pronarëve të tjerash edhe i ekipit të Premier Ligës angleze Tottenham.